Fermerët e njësisë administrative Dërmenas në Fier ishin ndër më të prekurit nga përmbytjet e fillimit të dhjetorit. Vërshimi i ujit u dëmtoi prodhimet bujqësore dhe blegtorin, me të cilat thonë se mbajnë frymën gjallë. Vetëm në Hoxhar disa dhjetra bakti ngordhën si pasojë e mungesës së bazës ushqimore. Që nga data 1 dhjetore dhe deri më sot, shteti nuk është parë gjikundi për të vetmen arsye që jemi mbledhur sot. Këtu janë me mira hektar të mbjella, grur të shërë dhe asnjë komision për vlerësimin e tokave. Por ndërsa kanë kaluar më shumë se 20 ditë nga emergjenca, ata thonë se asnjë grup verifikimi nuk shkoi pranë tyre për të evidentuar dëmet e përmbytjeve, ndaj dolën në protest. Ky ka mbjell 430 dylym tokë. 43 hektar. 43 hektar. Duam komision të vi dhe nga Ministria e Bujqësis, ta shikoj plem. Ata kërkojnë që komisionet u shkojnë për të regjistruar dëmtimet në kulturat e mbjella, dëmtimet në bazën ushqimore për bagëtit dhe për objektet e shkatëruara. Ti vendoset ti fshati një asistencë sociale mujore, se këto toka për 2 vjet, për 3 vjet, nuk japin me. Banorët e Hoxharës dhe Pevelcës paralajmëruan se në rast se kërkesa e tyre nuk merr zgjidhje, atëherë do të përshkallëzojnë protestat. Të marrin të tërë, jo kështu ca të nenën, ca të babës. Sa do bëjmë ne? Ne do protestojmë. Ne do ngrihemi dhe bëjmë gre, do bllokojmë rrugën. Me rreth 5000 hektar tokë në ujë, qarku i Fierit ishte më i prekuri nga përmbytjet e fillimit të dhjetorit.